Këtë javë do të ndiqni. Në çfarë vështirësish kishte kaluar si fëmijë zotri Totaj? Prandaj babai im, për të qenë në gjendje të mban familjen, ka qenë obliguar të punojë në turbet. Klubi basketbolistik Bashkimi numëron shumë suksese, ndërto edhe. Kemi marrë mirënjohje në shkrim për pjesëmarrje dinjitoze dhe për organizim të mirë të garave në qytetin e Prizrenit. Një moment jo fort i mirë i kishte ndodhur në vitin 2005, të cilin zotri Totaj e rrëfeu ekskluzivisht për ne. Pra një prej themeluesve të një institucioni të përjashtohet nga puna. Kurioziteti kësaj diplome, nëse ashtu mund të quhet fare, është se e ka nënshkruar vetë prezidenti amerikan, zoti Barack Obama. Madje, në emisionin ton, u vendos dhe një bast. Është një bast të cilin ne do të aprovojmë tani kush do fitan. Në regull? Në regull e prave i bastin. Kush fitoj dhe kush humbi, do e kuptoni këtë shtu në ora 20:45.